Kryeqyteti shqiptar u themelua shekuj më parë mbi themelet e një xhamie, themele të cilat koha e rënoi tërësisht. Ishte viti 1614 kur Sulejman Pash Bargjini, beju i Mulletit, vendosi të themelojë një qytet të ri, Tiranën, duke ngritur kështu edhe ndërtesën e parë të këtij qyteti, xhamin e vjetër. Bashkë me të ai ndërtoi edhe një furbuke, një hamam dhe një shtëpi për imamin, pikërisht këtu, në vendin ku sot ngrihet monumenti i ushtarit të panjohur. Aso kohë Tirana ishte një fshat i vogël, me disa stane dhe banesat e përkohshme të barive, me rreth 15 shtëpi, rrethuar nga fshatra të mëdhenj, me tregje e me paltoret e tyre. Revista Kultura Islame, e vitit 1921, shkruante. Ndër këto vise ishin të caktueme zonat e çifligjeve të agallarve dhe të zotnive të atëhershëm, të cilët të banoishin ndër katund e fqinj. Sulejman Pasha, duke qenë se ishte i preferuem i sultanit, mundi që t'i pranohet propozimi për ndërtimin e një qyteti të ri. Mbasi e hapi fjalën ndër fqinj, u morë vendimi që ma parë të gjithash të ngrihesh një faltore, xhami, një hamam, një shtëpi për imamin dhe një furbuke. Versioni qytetar i themelimit Tiranës është viti i 1614. Në fakt, Tirana ekzistonte edhe para vitit 1614. Sigurisht në një trev më të vogël se sa, jo sepse vlerat si qytet ishin tepër të kufizuara. Në vitin i 1614, me marrën e dekretit perëndorak, ai i dha Tiranës xhamin më të madhe që ka pas Tirana drejt, është xhamin e Sulejman Pashës, ose xhamia e vjetër. Pas kësaj, banorët e fshatrave përreth filluan të zbrisnin në qytetin e Pashës e të ndërtonin banesat e tyre, ku vendi për ndërtimin e shtëpisë dhe një kopësht për para saj u jepej falas. Kështu, xhamia e Sulejman Pashës do të bëhej epiqendra e një qyteti të ri me emrin Tiran, që dal nga dal filloj të merte fizionomin e një qyteti të vërtet. Lidur me emrin e qyteti të ri, ekzistojnë legjenda dhe gojdhëna të ndryshme, sipas të cilave emri është vënë nga vetë Sulejman Pasha. Në variante të tjera, thuhet se emri Tiranës ka ekzistuar shumë kohë përpara se beu i Mulletit të zbriste aty. Me shtimin e popullsisë, filloi të zgjerohej edhe qyteti i ri. Rrjedhimisht u shtuan objektet e kultit. Trualli mbi të cilin zun vend tashmë këto objekte ishin zemrat e lagjeve dhe shpesh ato shërbyen si pika kyçe referimi për njerëzit ku mblidheshin për të ndarë gëzimin me njëri tjetrin apo për të zgjidhur hallet e problemet e tyre. Udhëtar, geograf, historian e konsuj të shumët që kanë kaluar ndër vise tona, flasin për ekzistencën e kahershme të xhamive në Tiranë, për bukuritë e tyre, funksionin dhe rolin qendror që ato kishin në jetën e qytetarëve. Ka xhamia, hane, hamame, ka qarshin dhe sheshin e pazarit, vreshtet dhe kopshtet janë të panumërta.
Tiranës i bie në sy në radhë të parë xhamitë e saj të stolisura me ngjyra të shkëlqyera dhe elegante, që u japin një tërësi të panjohur në faltoret e këtyre viseve. Tirana është një qytet i sheshtë, me rrugë të gjëra, me shumë ujëra të rrjedhshëm, me një qarshi të madhe dhe me gjallëri. Kur hynë në qytet nga rruga e Shkodrës, shihen dy xhami të bukura. Ka disa xhami e mesxhide të tjera dhe dy medrese. Dy lagjet më të hershme të Tiranës, për të cilat ekzistojnë informacione e të dhëna kysh në shekullin e 17, janë lagja e Mujos, lagja më e lashtë e Tiranës, dhe ajo e Pazarit. Të dyja kishin xhamit e tyre. Lagjet më të vjetër të Tiranës janë sidomos lagja e qendrës, që atëherë që është lagja Suleiman Pash, dhe veçanërisht lagja, kështë edhe lagja të re, lagja e re në pjesën perëndimore të qytetit, dhe lagja më e madhe nga me sipërfaqe, por më e vogël me popullsi, ishte lagja Xhami i Sherif, që mbledhte dy grupime që quheshin terzit dhe tabakët, që ishin për te lanës. Ura e terzivet ka qenë urë që lidhte këtë pjesë të qytetit me lagjin e terzivet, ku është rruga, ura e rrugës Elbasanit. Pra. Nërsa ura e tabakët ekziston edhe sotë. Në fillim të shekullit të 18, Tirana kishte filluar të përhapej edhe nga ana veriore e pazarit. Lagjet dhe mhallat morën emrat e xhamive që u ndërtuan brenda tyre në vendet më të zgjedhura, si mahalla e Suleiman Pashës, e Mujës, e Fires, e Zaimit, më vonë mahallat të tjera si ajo e Karapicit, Bërzollit, Kokonozit, Vathit, Tabakve dhe e Terzive. Zemrën e qytetit të Tiranës e përbënte xhamia e vjetër me sheshin rreth saj. Rruga e sotme e barikadave dikur përbënte aksin kryesor të strukturës urbanistike të qytetit. Anash saj qenë rreshtuar përveç xhamisë së vjetër edhe disa institucione të tjera islame. Gjatë shekujve 16 dhe 17, xhamit bëhen objekte përcaktuese në ndërtimin e qendrave të qyteteve. Ato ndërtoheshin në pjesën më aktive, pranë tregut dhe ndërtimeve të tjera publike të rëndësishme. Krahas xhamive të mëdha ndërtoheshin edhe të tjera modeste nga përmasat, si dhe mesxhidet. Lagja Xhami i Sherif ka pas 4 xhami. Xhamia e Mujës, që është thuhet që është më e vjetra e Tiranës, është tek rruga Budit, në fund të rrugës Budit, Prishvon. Në rrugën Mihail Grameno ishte xhamia e Balit. Aty tek rruga Tabakve është xhamia e Tabakve, që edhe thuash Xhami i Sherif, dhe aty ku është shkolla, kushtrimi i lirisë, ishte xhamia e Tetovës. Këto ishin 4 xhamit e kësaj lagje. Pastaj xhamit tjera kishin plot, bëndohet që Tirana duhet të ketë pasë më shumë se 20 e sa xhami. I pjesë të cilëve të jam dëshmitar vetë, që kam pa xhami e Sheh Voglit, aty ke rruga Vlazën Huta, xhami e Meteneqet, xhami e Bërzollit, e Zaimit, që ishën xhami të bukra, xhami të lagjeve, xhami e Metfirës, xhami e i xhami e Voglë, aty ku e shkolla Jeronim Derada, në rrugë në Fortuzit, xhamia e Dire Hoxhës, e shumë xhami të tjera,
të cilat nuk ekzistojnë. Historian, arkitekte, studiues të shumt, thonë se qyteti i Tiranës u ngrit dhe u ndërtua mbi katër bërthama kryesore. Bërthama e parë e qytetit lindi dhe hodhi shtatë së bashku me xhamin e vjetër të Sulejman Pashës në vitin 1614 në qendër të Tiranës, sot sheshi i partizanit të panjohur. Bërthama e dytë u krijua në fillim të shekullit të 18, rreth xhamisë së Firës, 600 metra në veriperëndim të xhamisë së parë, në vendin ku sot është shkolla Jeronim Derada. Bërthama e tretë u ndërtua rreth xhamisë së Zaimit, më 1775, në verilindje të xhamisë së vjetër. Xhamia e Zaimit u shemb për nevoja urbanistike pas luftës së dytë botërore. Bërthama e katërt nis me fillimin e ndërtimit të xhamisë e Tembeut në vitet 1794-1821, e vendosur aty ku ndodhet edhe sot e kësaj dite. E kështu me radhë me zgjerimin e qytetit, në qendër të çdo lagjeje kishte një xhami. Si ajo e Stërmasit në vitin 1840, e Karapicit më 1858, e Kokonozit dhe e Bërzollit në shekullin e 19, xhamia e Mujës, e Reçit, e kështu me radhë. Xhamit, si ndërtesa që i shërbenin masës së gjerë të qytetarëve, morën edhe një zhvillim të madh arkitekturor. Arkitektura e xhamive të Tiranës njohu dhe zhvilloi dy tipat kryesorë: xhamin me sallë unike të orientuar në aksin gjatësor në drejtim të kiblës, e mbuluar me çati druri dhe tjegulla, dhe tipin e xhamisë së vogël monumentale me kupol gjysmësferike të mbuluar me flet plumbi. Në të dy rastet, xhamit kishin portik arkadash me kolona dhe hanqe rrethor për parahyrjeve, që shërbenin si hajate dhe nga një minare në krahun e djathtë të hyrjes. Xhamia e vjetër ose xhamia e Sulejman Pashës ishte objekti kryesor ku zhvilloheshin ceremonitë fetare të asaj kohe. Veçanërisht teravit, faljet e të premtes, kështë kalabalik të math, ishte një xhami dy katëshe, më sa dijon, pra pjesa e sipër me mafili ishte jashtëzakonisht i përshtatshëm dhe biten sy për bukurinë e tij, sidomos edhe pikturat murale. Një tjetër aspekt i rëndësishëm i faltoreve islame në Tiranë ka qenë pasuria e madhe artistike, e përbërë nga dekoracione me motive floreale, me peisazhe të pikturuara dhe gdhëndje druri e guri në kolonat, kapitelet, tavanet, mafilet e të tjerë. Xhamit e Tiranës janë të mbushura të gjitha me zbukurime dhe piktura me ngjyra kaq të gjalla, sa në ditët me diell krijojnë një ndjesi gazmore. Nuk ka qytet tjetër në Shqipëri, nga sa kam parë, që të shfaq një karakter kaq interesant. Qyteti ishte jashtëzakonisht i pastër dhe shumë piktoresk. Xhamit ishin te mase të bukura, ngjyrave të pikturuara me peisazhe të mrekullueshme. Në fillim të viteve 30, Tirana kishte rreth 40 xhami, ndërsa përpara se komunizmi të shkatronte ndërtesat e kultit, Tirana, vetëm qyteti, ka patur 27 xhami, e shumë pak prej tyre i shpëtuan terrorit të kuq. Ndërsa sot, Tirana është qyteti më i madh i Shqipërisë, qendra më e madhe sociale, kulturore e vendit, me një popullsi dominuese myslimane,
dhe ka vetëm 8 xhami kryesore. Xhami që mbanin mbi vete copëza të rëndësishme të historisë së Tiranës u shkatëruan sistematikisht për të shkëputur lidhjet me të kaluarën dhe të përgjigjeshin kushteve e rrethanave të reja të krijuara nga ideologjia komuniste. Në të gjithë vendin, shumë prona të komunitetit musliman u shtetëzuan dhe u ndërtuan shkolla apo ndërtesa të tjera publike. Në qendër ku sot ndodhet teatri i operas dhe baletit, ka qenë xhamia e Karapicit. Tek ushtari i panjohur ka qenë xhamia e Sulejman Pashës. Tek tregu Çam, xhamia e Zelve, sot shkolla Konstantin Kristoforidi. Xhamia e Beshirve, sot shkolla Sami Frashri. Xhamia e Haxhiasës, sot materniteti Geraldin. Xhamia e Islam Allës, sot shkolla Jeronim Deranda, e shumë të tjera, në vend të të cilave u ndërtuan godina shumë kafshë. Sipas të dhënave historike të disponueshme, ekziston një listë prej 27 xhamish nga pavarësia e Shqipërisë deri në ditët e sotme, por historianë të ndryshëm aludojnë për një numër më të madh të këtyre objekteve të kultit, që sot nuk ekzistojnë më. Në të gjithë Shqipërinë kishte mbi 1600 xhami. Pas 67-s me fillimin e shkatërrimit të xhamive, janë mbetur vetëm 15 në të gjithë Shqipërinë. Edhe një nga ato të rrallat të mbetura është pikërisht edhe xhamia e Etembeut. Ende sot e kësaj dite vazhdojnë që të kenë një gjallërim. Historiku i xhamive të Tiranës është i lidhur me predikime i ngjarje shumë të rëndësishme të fesë islame. Besimtarët e Tiranës në xhamit e qytetit kanë dëgjuar edhe predikimet e Haxhi Vehbi Dibrës, Hafiz Ali Korçës, Hafiz Ismet Dibrës, të Sheh Qazim Hoxhës e sa të tjerëve. E kanë dëgjuar zërat melodios të hafizve që këndonin Kur'an, veçanërisht gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit. Xhamit nuk luanin vetëm rolin e tyre primar, atë të vend kryerjes së adhurimit. Ato luanin gjithashtu një rol të madh social. Sipas mendimit tim, në kushtet e sotshme, institucionet e kultit fetar janë institucione sociale shumë të rëndësishme, që kanë një vlerë të madhe edhe në kushtet e jetës moderne. Madje sipas mendimit tim, feja dhe institucionet fetare luajnë një rol shumë të madh për faktin që moderniteti ka sjellë shumë probleme, shumë paqëndrueshmëri, shumë hezitime, dhe njerëzit ka nevojë që të gjejnë burime të sigurta të orientimit social. Dhe jam i bindur që feja, institucionet fetare, kanë një rëndësi shumë të madhe, sepse janë institucione unikale që ndikojnë në shpirtin e njeriut, në shpirtin e besimtarit, në shpirtin e besimtarve, dhe të gjithë njerëzve të tjerë. Prandaj dhe në shoqërinë shqiptare po vihet re një lidhje gjithnjë dhe më e fortë e njerëzve besimtar me këto kultet, me këto institucionet. Xhamit janë institucionet të veçanta në të cilat bëhet më saktë lidhja e besimtarit me Zotin. Dhe në një farë mënyrë, ato janë institucione komunitare të dorës parë, të rëndësishme, me vlera sociale të pallogaritshme, me vlera humane shumë të mëdha, me vlera purifikuese, pastruese, të shpirtit të njeriut, duke bërë atë natyrisht më të mirë. Që në hapat e para të islamit, xhamia nuk ka qenë thjesht një tempull ku njerëzit bënin adhurimet e tyre, i drejtoheshin Zotit,
por gjithashtu është një vend në të cilën ata mund të kuvendojnë së bashku, mund të ndajnë problemet, hallet, por edhe gjithashtu të përpjestojnë gëzimet e tyre me njëri tjetrin. Kështu që nga këndvështrimi, nga aspekti social, xhamia luan një rol shumë të rëndësishëm në jetën e një besimtari. Mjafton të përmendim këtu vetëm faljet e çdo të premteje, ku njerëzit bashkohen, takojnë njëri tjetrin, edhe sikur gjatë 7 ditëve ata të mos e shohin njëri tjetrin, në një ditë të javës, me patjetër ata kanë mundësi që të takohen. Pas viteve 90, gradualisht në Tiranë u vënë në funksionim disa xhami, ndërmjet tyre vetëm xhamia e Tembeut ishte e mbirëmbajtur si muze, e cila sot është më e frekuentuara nga vizitorët vendas e të huaj, për shkak të bukurisë dhe historisë që ajo mbart mbi vete. Ndërsa xhamit e tjera, si ajo e Kokonozit, e Tabakve, dhe ajo e rrugës së Kavajës, patën nevoj për investime të mëdha për t'i kthyer në identitet. Më vonë, u ndërtua pothuajse në periferi të qytetit, tek Oxhaku, xhamia e Gjyrës, trualli i së cilës u dhurua nga familja me të njëjtin emër. Kjo xhami është bërë bashkohore, jo vetëm për sallën e faljeve që është e bollshme, por edhe me zbukurimet e veta të brendshme. Po kështu është ndërtuar xhamia në bllokun e ndërtesave të Almakut dhe Insig, truallin e së cilës e dhuroi familja Kallçiu. Është përshtatur mjaft mirë për falje, edhe një sallë në medrese që quhet xhamia e medreses, e cila u nis vetëm për nxënësit e shkollës, por në të falen edhe shumë nga banorët e lajës. Unë jam i bindur që natyra policentrike e institucioneve të muslimanizmit, do me dhe në përhapja e tyre në përqendrat ndryshme, është një ganxhë e fortë që e lidh besimtarin me institucionin e kultit. Pra, sa më shumë të ketë dhe sa më të përhapur atë jenë ato, aqë më mirë është, sepse keni parasysh që jetojmë në një kohë moderne me vështirësitë e jetës urbane dhe nuk është kaq e lehtë që ti mbledhësh të gjithë besimtarët e Tiranës bie fjala vetëm në një institucion sado i madh që të jetë ky, dhe ne kemi parë në shumë vende të botës, dhe kjo natyra policentrike e vendoses së institucioneve të kultit, atje ku janë besimtarët dhe sa më pranë tyre, është një sens i duhur i bashkimit dhe i unifikimit të besimtarit me institucionet e kultit. Tirana, kur kishte një popullsi, pra në vitin 1912, popullësia e Tiranës ka qenë afërsisht rreth 17.000 banorë. Edhe në këtë kohë kishte rreth 20 xhamia të vogla dhe të mëdha. Sot që ka mbi 700.000, ka shumë pak xhamia, të cilët nuk mund të mbulojnë kërkesat e besimtarëve për lutjet, veçanërisht në ditë të shënuara. Një objekt tjetër karakteristik i Tiranës ka qenë fusha e namazgjas, një vend i hapur për falje, e ndërtuar nga Ahmet Bey Toptani. Namazgjaja është dhuruar me destinacion të përcaktuar mirë, dhe gjatë shekujve ka shërbyer si vend faljesh për banorët e Tiranës. Aty faleshin namazet e ditëve të bajrameve, siç është bajrami i vitit 1946. Pas vitesh humbje funksioni, sot aty do të ndërtohet xhamia e madhe e Tiranës, ose siç është quajtur ndryshe, xhamia e namazgjas. Një vepër madhështore që do të përfaqësojë denjësisht identitetin e myslimanëve shqiptarë. Institucionet e kultit musliman siç janë xhamit, të cilat janë modernizuar, janë zhvilluar, po përsosen dhe së shpejti besoj do të filloj, po fillon dhe ndërtimi një super institucionit të madh të kultit si që është xhamia e madhe namazjas në Tiranë, e cila do të jetë korifeu, si thua, më i miri i këtyre institucioneve. Këto do të ndihmojnë dhe po ndihmojnë shumë në përmirësimin e jo vetëm të kulturës fetare që është pjesë e rëndësishme e kulturës njerëzore, por edhe në marrëdhëniet që kanë njerëzit me këto institucione. Tiranës nuk i mjafton ajo xhami që po ndërtohet. Por le të jetë
dëllëndyshje e parë e xhamieve të mëdha që do të plotësojnë edhe nevojat e besimtarëve, por do të zbukurojnë edhe ambientin, duke pas parasysh atë maketin e saj xhamie, që do të jetë mëna jo vetëm një objekt adhurimi, por edhe një objekt që do të zbukuroj gjithë atë pjesë të Tiranës. Në projektin e saj nuk parashikohet vetëm një xhami, por edhe qendër sociale që rinis sot i mungon. Xhamia e madhe do të jetë pikë referimi për të gjithë muslimanët. Ajo do të jetë xhamia e të gjithë shqiptarëve, një monument i shkëlqyer i arkitekturës islame, që do të mishërojë edhe traditën e qartë e origjinale të xhamive shqiptare. Përpjekjet për ruajtjen e trashëgimisë kulturore e shpirtërore të shqiptarëve janë pothuajse inekzistente. Zhvillimet e fundit urbane dhe ndryshimet demografike në vendin tonë e kanë bërë Tiranën pothuajse të panjohur nga ajo që ishte dikur. Ndërtesat dhe godinat historike, objektet e kultit, Tirana e fortifikimeve historike, kalat, sheshet e lulishtet, e gjithçka tjetër që i jep kryeqytetit një dimension real të trashëgimisë së vërtet të tij, duket se shekujt i rënuan. Tirana moderne përpiu gjithçka, gjithçka nga kaluara, nga historitë, nga vlerat dhe bukuritë e saj të dikurshme. Të gjitha ato objekte kulti që i dhanë jetë kryeqytetit u shkatruan. E vetme që ka mbetur është xhamia e Tembeut. Ndoshta xhamia Namazjas, e cila premton të ngrihen mbi themelet e traditës islame, do t'i rikthejë sado pak trashëgiminë e humbur kryeqytetit të shqiptarëve.